Rruga hyrëse e Pogradecis në pikun e sezonit turistik vion tjetë problematike. Tymi dhe smogu nga qarkullimi dendur i makinave ngrihet në lartësi deri 5 meter, duke o bërë shqetësim serios për drejtuesit automjeteve dhe pasagjerët. Koston më të madhe të rrugës së Prishur e mbajnë familje që jetojnë përgjatë rrugës dhe bimësia. Pemët frutore kanë vysh kurgjethet dhe frutet e tyre janë tharë. Qatit e banesave dhe zogjë tjetër për e rrugës është zbardhur si kur të ishin buluar me dëbor. Këta banor zodit mbushin mushkrit e tyre me grimca pluhuri, duke rizikuar seriozisht shëndetin. Edhe pse rruga përkatet me ujë një apo dy herë në ditë, ky veprim nuk ndihmon as pak në përmirësimin e kësaj situate alarmante. Duke mos llogaritur koston për amortizimin dhe dëmtimin e mjeteve, dëmi që po u shkaktohet njerëzve në shëndetin e tyre është më i madh. Ende nuk bëhet e ditur se kur do të nisë asfaltimi rrugës, ndërsa rruga vjon të jetë pengesë për të gjithë turistët që u duhet të kalojnë nga kjo rrugë për të pushuar në liçenin e Ohrit. Tashmë është e njëjta histori për Pogradecin sa herë që kryen punime. Shqetësimet dhe pasojat që lën këto punime janë të mëdha.